Shiqo, unë i kam thonë të gjithë banorëve edhe të fshatit Butovcë, edhe të fshatrave të tjera, se cila familje që ka jetu aty me vite tona, 20, 30, 40, 50 vite aty, ka të drejtë që ta ndërtoj edhe një shtëpi për familjen e vetë. Mirë po jo me ndërtu 50 villa për me shitë. Edhe tregova pse. 25 deri në 30... Për shtujeni përjashtus? Po bë një diferencim. Pse? Pse? Unë e kom pare mi a ble ati një prond vetën edhe unë e përdu më shku me ndërtu, sepse që aty e më konë të melet. Apo? Tash, aj ka drejtë, unë e s'kom drejtë. Shqo. Po më përjashtëm prej drejta, do më dhëmë, po më diferencën. Jo, nuk po diferencëj. Se aj ka drejtë, unë e s'kom drejtë. Ne po e bëjmë... Unë ja kom blet dikuj një prond. Ne po e bëjmë një diferencim, jo, ne po e bëjmë një diferencim në relacion me zhvillimin e kryeqytetit në aspektin ambiental, në aspektin e zhvillimit të biznesit, një biznes që mundet me josh turizm. Për shambull... Më rështu në rrasë ato e lejën. Kryetar, me ndërtu atë... Jo, që ta shka ndonë, që ka pëthuti, që ka pëthuti. Aj e ka tokën e vetë, e ndonë atje në 50 parcela, edhe i shetë ka 5 ari parcelen, edhe qka, i bojmë aty edhe një 50 shtëpi, vila që rrinë thotë. Rrinë thotë, shkon t'je përdorë 2-3 ditë, rrinë thotë. Ja u shetë dikujt, investonë për shambull një 5-6 milion, rrinë thotë. Ne po themi, mos e bëni atë sepse i kemi 25 deri në 30% të ndërtesave në kryeqytet që janë të thota sot. Nuk i ndihmon ajo të ardhmes të kryeqytetit. Çka i ndihmon të ardhmes të kryeqytetit? Zhvillon një biznes, zhvillon një biznes, hapën një motel, bëni disa kabana, krijoni një projekt në aspektin e turizmit malor, i cili josh turista, i cili e krijoni biznes, për shembull e keni një turnover rreth që apo di 500.000, 1 milion në vjetë, ajo të vlerësohet ty masanej si 10 milion. Dhe më thonë, ka shumë a shumë hesop, levërdi, këta banort, që ta kryojnë një biznes, që jo është turista, që indimon krejtë kryqytetit, indimon diasporës, bjen turista tjerë, edhe e shetë shumë a shumë nëse donë me shitë, si biznes, se so me parcializu edhe me marru villat të cilat rrinë thot edhe është investimi kot që nuk vjen as biznese, as nuk indimon ambientit, as nuk indimon atyne që kanë investu aty. Sepse, po them, jemi në një pik ku sot kemi 25-30% të ndërtesave të ndërtuara në kryeqytet që janë të thota që një ka ble kërkush. Edhe bankat, domethënë, nuk japin kredi në zhvillim. Po e fokusojmë ndërtimin në zonat urbane, po zonat rurale, po e fokusojmë zhvillimin e bizneseve ambientale që joshin turista, që kryojnë mundësi për punësim, që kryojnë mundësi të zhvillimit ambiental, që na qesin në krye si një krye qytet që ofron oferta të cilet kanë dëshirë me vizitu edhe turistat prej Amerikës, prej Britanisë, prej Gjermanisë, prej Australisë, e jo vetëm të kryojmë, të parcializojmë edhe të kryojmë ndërtesa që rrinë kotë.